Në kohën që këta kanë akuzuar lart e poshtë lidhjen demokratike të Kosovës dhe njerëz tonë më të mirë, më patriot që i kemi, ata dhe familjet e tyre kanë qenë të kërcënuar nga lunatik që ndjekin mesazhe të tilla. Kemi pas raste në gjykata, dhe zoti din sa të tjera kanë qenë të kërcënuara dhe të shtruara. Përveç kësaj, pra nuk po flas relacione personale, nuk po flas as partijake, kur krijon ti ndallime substanciale elektorale, nuk mund është mbrana natës me kthy mbrapsht, me një deklaratë, me një emision. Dole unë të leo edhe tash rregullohet. Jo. Politika është pak më e thellë, ka pasoja, emancipimi është përmbajtësor fundja. Pra ti duhesh me qenë në bindje, në sjellje, në konceptim politikave, në vlera. Që ka shumë e rëndësishme, çka beson ti për shtetin e Kosovës? A beson që ti duhesh me caktu kërkë prokurorin e shtetit? A beson që duhet me thonë prokurori hajde në zyret tonë këto në Gucafsh? A beson ti që mediat janë tradhtar, veç kur të vyjnë ty nuk janë? Ju kanë çujt 4 vjet tradhtar, ju kanë ardhur në emision çdo sikur gjë hiç. U harruna, ju ndoshta i falni, unë nuk i fali. Ju ndoshta i falni, ju e keni pranuar njërin këtu, unë nuk e kisha pranuar. Nuk ka krahasimi njëjtë. Nuk e di. Unë nuk e kam fal. Unë nuk e kam shku ta kem. Jo, se unë nuk e kam shku. Ky emision nuk është si më thon, po nuk është privat, pra është emision që e konsumon një hapësirë publike, në cilin mediat janë të obliguar profesionalisht mi u dhënë mundësi, po sigurisht mi sfidu me po megjithatë, a pajtoni që ti dhe kolegët e tu kanë qenë të rrezikuar gjatë 4 viteve të fundit me një relacion të tillë. Në rregull është. Edhe thonë edhe raportin ndërkombëtar. Por ata thonë raportin ndërkombëtar. Kur më ka qenë sa përket indeksit të ka qenë dhe Albin Kurti dhe Glauku Njusa, kanë qenë kryetarë dhe kryetarë të lëvizjeve vendosje gjatë kohës kur kanë ndodhur ataket jo formale, të kanalizuara nga kanale zyrtare me video postime, partisë pushtetit, video pamflete. Që më thonë, partia veç me qatë punë u morë. Në rregull atër duhet këtë përgjegjësi për këtë punë. Pra duhet këtë përgjegjësi dhe emancipimi kështu ndodh. Tani. Çështë përgjegjësi ka dhe elektorati, pra e di që na do ditë para zgjedhjeve, po do puni kanë edhe ata. Jo, nuk është vetëm elektorati. Disa çështje mediat përveç se me fol, mi sfidu, kjo punë e medjes. Edhe mi shpërfaq, pra ata që besoj që e kanë bërë shumë mirë kolegët e mi gazetarë. Për cilën unë di simpati sepse kam operuar me një ambient bukur të rëndë. Jo, unë e di sa është i vështirë, sepse unë jam politikan i cili përballet, jam vit parë të sulmeve të tilla. Me gjithë qenjen time, unë familja, kjo familje vogël që kam, me një bashkëshortë dhe 2 vajza, ne jemi të atakuar për një propagandet, një pushteti populist të mëhershme, me lajme më të ndryshme, po kjo është çështje më të ndyta të mundshme në fakt. Kjo është çështje edhe ju personalisht që jeni është për keqardhën fakt. Kjo është çështje propagande bëj. Kjo është çështje, domethënë kostos politike që e barti, unë nuk mërzitem çka mendojnë kundërshtarët, unë mërzitem çka mendon mbështetësi jon. Në përgjithësinë kam për ata votues të LDK-s dhe shpresoj që ata do të bëjnë më shumë, se kundërshtarët do të ketë gjithmonë. Pra nuk presone që tifozi kundërshtarit të më vlerësojnë, në rregull është. Unë du ta kryej një shërbim për vendin tim, brenda shtëpisë më të vjetër politike, me plot dinjitet, dhe ky shërbim bën në emër reformimin e LDK-s, arritjen e LDK-s, ngritjen e LDK-s, afrimin e njerëzve më të mirë brenda LDK-s. Tani, nuk ka njeri që nuk është sulmuar gjatë këtyre viteve. Pra me mënyrën më të poshtë të mundshme. Do të më parë një përgjegjësi. Për shembull, zoti Abdixhiku, për shembull, në dasmën e nipit tim, djalit vllaut tim, ka dalë dika do video, edhe kanë thonë qërë gazetarët në dasmën e Arkonit, diçka që shto. Ka qenë video që u shkep në bërë rrjetet sociale. Pra, ta kena hetuna edhe kena përjetu në lëkurën tonë se cili prej njerëzve të rëvite. Që po ta tregoj rastin, Ermali Sadiku, që unë të arsu tash, ma shkën një fotografi, tha që kam farë komentim kështë ardhë, edhe djallit, i cili i paprovum politik fare, në botën e teknologjisë, dhe e merë ekspertin më të mirë teknologjisë informative. I thu, eja këtu, kem nevoj për ty. Një për dhe me luzve të këti sektori që sot ja bjen Kosovës, eksport 800 milion e i ka të punësu 40 milion. Na bën një program të mirë për teknologji informative, edhe ta bëjmë Kosovën të ardhme, edhe ai do të me lonë biznesin e vetë, punën e vetë, me hingar, për më gjyku me të madhe, edhe komenti është bashkëpunëtor i Serbisë, i Vëqicit, i ET. E ata është, se kupteke, qa bona theke edhe zhote, këto janë korgjo. Këto i kinë më gjesë kështë start. Ermali ka një histori dhe familjar, nona ti është një pi grave që ka nikë për Kosovës në regjimin Jugoslav, edhe shkollu në Shqipëri, pra unë e mora një ras që sot
ndodhe se tilli ki gjithë të rritë edhe ata patriot, ki general të ushtrisë shqiptare të Kosovës, ki profesionisht jashtëzakonshëm burra, e gara shkëlqyshme. Po kjo është misioni jonë. Tani, 28 tetor është pikë vendimtare për të ardhmen e Kosovës. Jo vetëm vlerore, këtë vlerore së ta ka përcej me intervista, po nuk mund është me do një intervist, du të me pas reflektim substancial. Ato që akon verit, se këta të listës gudzoj janë ma pak kuptojnë këta. Kush? Listës gudzoj. Ma pak kuptojnë? Po, se këta janë alo të shoh. O me në brutal. Po, janë të shoh alo. Dhe më dhona ta s'pe kuptojnë që Albini është të i lonë kur, tha din kështu, sa e ndronë Albini, a ki po që do më thonë, i ka mojtë 5 vjetë të i shoh, edhe me na derë thët valla, asjeni me Serbin, të tash mesin. Po këta janë më të vënshëm pak listës gudzoj. Këta alo të shoh. Këta janë alo të shoh. Edhe natyrisht ajo vetë ju përjashton ato nesër për çfarë të potencialit të ardhmë. S'mund të dikush i listës guxo as në ëndër me me qenë afër LDK-s ose çfarë të bashkëpunimi, për çfarë do të jemi? Jo pse unë dua se s'du. Po se don elektorati, se don ai që merr vot. Po ata janë më si kuptojnë gjanat, janë pak më Këmë thonë, janë pa edukat, me thonë drejtën pak, se shohin shumë, edhe veç ofendojnë, kur një ide se kanë, edhe e kanë marrë këtë qëllim, si të qoftë në rregull është, e kanë zgjedhë këtë rrugë, ndoshta në politikë del marr, nuk e di, unë so marr vesh, so më shumë. Si ka dalë mirë deri tash. Po mirë, po në rahat janë këtu në pozitën se e më ofendu, nuk gjen bashkëpunëtore me, kërkon as në rrugë. Derisa kanë gjin. Pra janë shpërbly ata që kanë shoqë më shumti, janë shpërbly po ashtu. Jo, për 5 qellet e fundit shkurtit kanë dhënë tjetër verdikt. Pra mos harroj, nuk janë 42% është për shumë arsye tjera, të cilat shumica shqiptare mendon shkurt është me opozitën, pra me partitë e djeshme opozitore. Pra populli po reflekton, po ndryshon, nuk sjell askund ajo rrugë. Edhe nëse sjell, ne duhet të jemi shumë të guzimshëm, të insistojmë në atë që besojmë. Edhe me qenë më pak, s'ka lidhje. Pak që jemi s'ka lidhje. Por nuk dorëzohet një mendësi pse je pak. Natyrisht sa më shumë më lehtë. Tani, pyetja kryesore në zgjedhjet tashmë është çka ndodh pas 28 dhjetorit, edhe çfarë stabiliteti duhet Kosovës. Edhe unë besoj që këtu LDK ka dalë prapë me një alternativë bukur qartësuese, po jo për dhënë tituj tash, se kemi qartë pa dhënë verdiktin qytetar. Pra qytetari vendosi si duket ai konstelacion. Cila është oferta? Po përveç ofertës, në aspektin politik ne kemi 3 shtylla që duhet të definojnë të ardhmen e qeverisjes Kosovë. Shtylla e parë është e stabilitetit institucional. Pra pas rezultatit zgjedhor ne duhet të kemi parasysh vetëm një gjë. E para, më e rëndësishme, stabiliteti institucional nëpërmjet zgjedhjes së këtyre pozicioneve kryesore. E para është themelimi i kuvendit, pra më themelu kuvendi me kryetar të kuvendi me nën kryetar. E dyta është zgjedhja e qeverisë dhe kryeministrit. E treta është zgjedhja e presidentit të Kosovës. Dhe katërta është zgjedhja e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese të Kosovës. Që mos me lënë me hyn krizë dhe pa institucionin e gjykatës kushtetuese. Kjo është prioriteti i LDK-s. Pra LDK-ja duhet të angazhohet me njëherë mas zgjedhjeve, sipas verdiktit qytetar që e merr, për dhënë stabilitet institucional. Edhe ky stabilitet të dy të fundit, pikat e fundit nuk kuptojnë 80 vota. Pajtueshmëri, por jo votë. Pra na duhet një kuvend funksional me njëherë, sa më parë më mirë, në mënyrë që të kemi një buxhet. Na duhet një qeveri dhe një kryeministër që të kemi stabilitet për 4 vite tashme dhe të kthehemi Kosovën në atë dekadën e humbur, ta rikthejmë, ta rikuperojmë. Të kemi një president të unitetit, dhe të kemi gjyqtar gjykatës kushtetuese. Përveç kësaj, janë 2 pozicione, 2 kategori tjera që kemi shumë interes. E para është kryeprokurori i shtetit, që të zgjidhet, me rrament 4 vjet pa kryeprokuror i shtetit e na. 4 vjet pa me ushtrues detyre, që nuk ndodh kërkon vendin më të rënduar në botë me plot mundësi për me pas hetime. Ama është ironike që kjo që ti vjen pushtet me motën Gnamishtin Burg Hajnot, edhe 5 vjet e lën vend pa kryeprokuror. Pa ironinë vetë. Pa kryesorin e lën. Sepse se ki drejtësinë për qëllim, e ki për propagandë. Dhe tjetra është që të kemi 72% e pozitave kryesore në Kosovë janë me ushtrues detyre. A deni këtë punë. Domthonë shteti është para një kolapsi institucional. Gjykata kushtetuese pa 2 gjyqtar, një me vëmëtëresh s'ki gjykatë kushtetuese, një mës me dalë nesër me thonë po jap dorëheqje, ose me ndodhë diçka, se njerëz jemi, gjallë jemi, nuk i gjykatë kushtetuese në nivel të Kosovës. Sepse parlamenti duhet me zgjedhë 2 gjykatës gjykatës kushtetuese. Pra s'ki kurom. Dhe duhet ta zgjedhëm 72 pozitave ushtruese. Kjo është stabiliteti i parë. Stabiliteti duhet të mos zgjedh për 3 muaj të ardhshëm. Me njëherë, shpejt, gjitha këto pozicione. Prandaj
Pika parë është, a kemi dakordans për këtë stabilitet institucional, për këtë pozitat. Për kuvendin, kryeministrin, presidentin, gjykatën kushtetuese, lënien lirë, jo na me caktu prokurorin e shtetit. Po veç me lënë lirë procesin, që na mos me përngu, që më pas ky vend prokuror të Shtylla e dytë, shumë e rëndësishme për ndërkombëtarizimin e kohës së Kosovës, është ka bëj me procesin integrues. 3 nivele. Çka bëjmë me antarësimin në Këshillin e Evropës, çka bëjmë me kthimin e partneritetit strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe çka bëjmë me dialogun. Sepse kemi të tjera. Për këtë çështje na duhet të flasim tani. Dhe në këtë pikë besoj se po i afrohemi një ide shumë të favorshme të Republikës Kosovës për zgjidhur këtë çështje, për ka përcyer një pengesë të madhe. Dhe çështja e tretë është ajo që pyete jo, cila është paketa zhvillimore e Republikës Kosovës, cila është oferta jonë si qeveri jashtme. Jo elektorale, jo zgjedhore, por cila është oferta vërtet e partive politike dhe qeverisë. Kjo e treta për mua është më e rëndësishme, me thënë drejtën. Sepse është ofertë për njerëzit tonë, për popullin e Kosovës, është ofertë për gjithë ata të lënë harres, edhe gjithë ata të mashtruar në përmasën e një propagande që thotë edhe çmimet si janë rrit valla, veç po ju duket ju. Ndër tjera, pra ky Sallahu tha që si janë rrit çmimet. Ndërkohë edhe sot fiksot se merr në shtëpi fatura rrymës, besoj tonë ju ka ardhur tu ka dok në Kosovë. Ju ka dok. E besoj që e kanë pa gjithë pra se çka ka ndodhur me energjinë, cilën ju në fakt e keni nxjerrë sipërfaqe si temë. Nuk ka rrymë sot në Kosovë. Pra